Këtë të premtë në drejtësia në Kosovë, kush i kërcënoj prokurorët se nëse protestojnë do të arrestohen? Me urdhër të kujt ju ndalua prokurorëve të dalin nga ndërtesa e tyre? Komandantin dhe ka thonë është urdhër nga lartë, asnjë njeri, asun hyn në ndërtesë ju, dhe të kryet përurimi, asun dhe. Me cilat probleme po vazhdon të përballet Pallati i Drejtësisë? Dishni rrëfimet e prokurorëve dhe gjykatësve të cilët u ngujuan në ashensor? Po me tan left u bllokou. Bjen si kur gjuhën prej një inercie. Pse Hamdi Ibrahimi po refuzon të zhvendoset në Pallatin e Ri të Drejtësisë? Sot për sot, nëse kalojnë të gjitha gjykatat, të gjitha divizionet, të gjitha departamentet, do të jetë hapësirë e pamjaftueshme. Dhe në fund, diçeni rubrikën Policia. Drejtësia në Kosovë, zë të premtë në RTK dhe repriza të hënën në mesditë.